Të nderuar përfaqësues të medias, një nga pikat kryesore të agjendës së takimeve tona ishte bashkimi ynë në luftë kundër terrorizmit dhe në fushat ushtarake dhe atë të mbrojtjes. Ne bashkë me autoret shqiptare dakordohemi që organizatat terroriste e Fetos përbën një kërcënim për të dy vendet. Ne nuk do të lejojmë që Feto të helmoj marrëdhënie midis dy vendeve. Dhe me këtë rast, Turqia me në krye Fondacionin e Maribi dhe të gjitha institucionet e tjera përkase do të jetë pranë Shqipërisë. Me këtë rast, Fondacioni i Marifit që ka marrë Universitetin e New Yorkut në Tiranë, nesër, bashkë me Universitetin Teknik të Istanbulit, do të vi dhe rektori këtu dhe do hidhen hapat e para të bashkëpunimit midis dy vendeve. Tani po thuaj se janë 100 studentë shqiptarë që po studiojnë në Universitetin e Teknik të Istanbulit. Me këtë hap, neve në bashkëpunimin ton me, në fushën e arsimit me Shqipërinë kemi hedhur një hap shumë të rëndësishëm.